Vendosemi përsëri tek protesta, nuk e di nëse e kam në këto momente kolegun Arment Pire, jam me pamje të drejtë për drejta, nuk e di në Korç apo me studentët jemi në Tiranë në këto momente, ja tek jemi me Armentin. Arment, ku jeni pozicionuar? Kush vendosur protesta e studentëve të Universitetit Bujqësor? Ne aktualisht ndodhem pranë Ministrisë së Arsimit, atje ku studentët e Universitetit Bujqësor u nisën një mashim nga fakultetet e tyre në këmb drejt Ministrisë së Arsimit. Jo pa qëllim, por për të rikujtuar që në vitin 2018, pikërisht në këtë institucion, studentët u mbledhën bashkë për të kundërshtuar tarifat e larta të studimeve, por këtë herë sërish për shpenzimet larta ndikuar jo vetëm nga tarifat, por këtë herë nga nafta. Nga nafta e cila së bashku me zinxhirin ekonomik që sjell për gjitha nën produktet ushqimore, por dhe sektorin e transportit ka ndikuar, le të themi, tek studentët dhe ata kryesisht tek ata cilët vinë në Tiranë për studiuar jashtë. Ne mund t'i ofrojmë disa prej planeve cilat studentët janë grumbulluar pranë Ministrisë së Arsimit, duke kërkuar fillimisht që të ketë një reflektim nga çdo institucion, jo vetëm nga institucioni Ministrisë së Arsimit, por nga çdo institucion. Studentët kanë lajmëruar se do të mblidhen pas pak në sheshin Skënderbej dhe më pas do të shkojnë drejt kryeministrisë, por nuk do të mungojnë as në protestën e thirrur rreth orës 5 pasdites së ditës së sotme. Kështu që do të jetë një ditë ngarkuar me aktivitet protestues dhe tubim nga ana e studentëve, por nëse kemi edhe kone mjaftueshme televizive, unë do të doja të pyesë disa prej studentëve në lidhje me atë se çfarë i ka bërë bashk sot për të protestuar. Përshëndetje. Jemi live në ATCN. Çfarë ndikoi që të kemi një reagim tjetër studentor? Kujtojmë që reagimi fundi ka qenë 2018. Atëherë rritja e çmimeve ka ndikuar shumë. Do më thonë nafta, e cila i rriti çdo gjë. Ka lidhje me transportin, me gjithçka, me çdo gjë, domethënë. Jeni student që jetoni në Tiranë apo vini nga rrethët? Jam student i UBT-s, e cila ka organizuar këtë protestë. Është një protestë paqësore, por që kërkohet diçka, disa rregulla, disa arsye që e kemi bërë. Si keni ndier rritjen e shpenzimeve edhe në familje pasi janë rritur gjithë ushqimet? Domethënë unë jetoj me një familje normale i cili punon vetëm babai dhe nuk i përballon dot të gjitha shpenzimet e mia ose familjes. Pa. Aktualisht studentët janë duke u drejtuar, siç komunikuam më herët, drejt sheshit Skënderbej, aty ku do të kërkojnë edhe mbështetjen e qytetarëve për të pasur një, le të themi, pjesëmarrje edhe më masive, megjithëse kujtojmë se janë 10 studentë cilët kanë marshuar me kilometra tëra nga Universiteti Bujqësor drejt qendrës Tiranës dhe do të shohim, do ndjekim hapa sapi çdo lëvizje tyrën deri në mbërritjen apo le të themi bashkimin e protestës madhe të paralajmëruar sot në orën 5 pasdite. Ndërkohë Arment, në këto momente po zhvendosen drejt qendrës së qytetit? Drejt qendrës Tiranës, pra. Po, janë drejtuar drejt sheshit Skënderbej, aty ku do të kërkojnë vëmendjen e qytetarëve të tjerë dhe më pas do të kenë një marshim me shumë gjasa drejt kryeministrisë, ashtu siç ka ndodhur edhe me gjithë protestat e zhvilluara deri tani, por dhe kujtojmë dhe protestën e pak minutave më parë të sindikatës së taksistëve, të cilët pasi u grupuan, ju drejtuan kryeministrisë për të kërkuar, le të themi, disa prej shqetësimeve që kanë hasur gjatë nga rritja e çmimit naftës, por dhe jo vetëm, pra çdo sektor. Dakor, Arment, nuk e di nëse kemi të mundur të ndjekim studentët në këtë marshim të tyre, sikurse po ndodh në Korç. Po, jemi me pamje të drejtë për drejta dhe nga Tirana dhe nga Korça ndërkohë. Okej, do të kërkojmë vetëm pak. Në Korç vjen ndërkohë marshimi, shohim qytetarë të gjitha moshave, nuk janë vetëm studentët tashmë, të cilët kanë protestuar që prej orës 8:30 të mëngjesit të sotëm, por janë qytetarë, janë njerëz të papunë, pra qytetarë të papunë të cilët dalin të protestojnë edhe kundër rritjes së çmimeve, jo vetëm të çmimit të naftës, por të gjitha produkteve që për gjatë ditëve të fundit kanë shënuar rritje, një produkt më shumë apo një produkt më pak, por është vënë re një rritje e çmimeve. Rikthehen përsëri drejt katedrales të qytetit, atje ku edhe mëngjesin e sotëm kanë parakaluar qytetarët, janë më të shumtë duke dhe numër se prej mëngjesit të sotëm, ulni taksa të shtirje atyre kryesore, ulni çmimet, kërkojnë qytetarët, disa për tyre kanë dalë edhe me fëmijë të mitur
në krah, por kujtojmë që përgjatë të gjithë rrugës janë shoqëruar në krah edhe nga forcat e policisë. Pra, nëse në pedonale nuk kalojnë makinat, ndaj qytetarët e kanë patur të lehtë të parakalojnë, në rrugët kryesore të qytetit nuk janë lejuar nga forcat e policisë për të bërë të mundur qarkullimin lirshëm të automjeteve. Është një protest që është thirrur fillimisht nga studentët në mëngjesin e sotëm, ka patur një dakordsi me styre, me thirrje të shpërndara më pas edhe në rrjetet sociale të secilit prej tyre për në orën 8:30 mëngjesit dhe një tjetër thirrje ishte për të bllokuar rreth rrotullimin në hyrje të qytetit të Korçës në orën 13. Atje nuk u lejuan vetëm pak çaste më parë nga policia, edhe pse të pranishëm në rresht të parë në përballje me forcat e policisë ishin edhe deputet, zoti Spaho dhe deputetja tjetër e qarkut të Korçës, zonja Sorina Koti, nuk u lejuan nga policia edhe pse ju kërkua që të parakalojmë të ecim edhe me policinë duke i shoqëruar, pasi do të jetë një protest paqësorë, sikurse ka rezultuar në fakt deri në këto momente. I referohem asaj në Korçë. Në anën tjetër shohim edhe pamje të rinve, student të Universitetit Bujqësor të Kamzës, të cilët po kanë ecur në këmbë nga Kamza drejt qendrës së Tiranës, atje ku do të mbidhen, do të përcjellin mesazhe dhe në orën 17 do të bashkohen protestës tjetër, asaj të thirrur për të tretën ditë në radhë sot përpara kryeministrisë. Në fakt, i shohim teksa ecin edhe në trotuar për të mos penguar qarkullimin e mjeteve në rrugën kryesore. Jemi në rrugën e Durrësit në këto momente me pamje në kryeqytet. Po i shoqërojmë edhe me kamerën tonë studentët në këtë marshim, sikurse dhe kolegu Armand Pire, do të kemi mundësi më pas të përcjellim edhe zërin e studentëve, kujtojmë që rikthehen në protest studentët pas asaj që ndodhi protestën të famshme të studentëve të dhjetorit të vitit 2018 dhe jam përsëri studentët që çohen në protest, që reagojnë, marë shembull në këtë rast nga studentët e Universitetit Fanoli të Korçës, me student nga të gjitha fakultetet që sot vendosën të bojkotojnë mësimin dhe të dalin në shesh për të protestuar kundër rritjes së çmimeve, kundër rritjes së çmimit të biletës autobusit qytetas, por edhe të shërbimit interurban, me çmimin e biletës që është rritur nga 500 në 600 lek nga Korça në këtë rast, apo edhe Tiranë Elbasan në këtë rast nga 150 lek në 200 lek. Ndaj, kjo është ajo që duket se vret më shumë studentët. Një pjesë për tyre të punësuar përkohësisht, pasi një pjesë të ditës janë në shkollë e një pjesë për tyre të papun dhe vetëm e ndihmën e prindërve jetojnë në Tiranë. Apo jo, Armand, dhe kam Armandin, nuk e di nëse më dëgjon, e shoh teksa ecën në krah të studentëve. Po, i gjenim sa. Armand, po thoja që studentët janë një nga kategoritë më të prekura, le të themi, pasi i duhet që përpos shkollës, përgjatë ditës, edhe të gjejnë alternativa për të qëndruar, të paktën ata që nuk janë nga Tirana, ata që janë nga rrethet në Tiranë, i duhet edhe një punë qoftë edhe e përkohshme për të jetuar, për të mbjetuar në Tiranë, apo jo, për të vazhduar paralelisht edhe studimet. Ndaj ata janë të parët që ndjejnë, për shembull, nëse rritet çmimi i biletës nga qendra e Tiranës deri në Kamës, do thot automatikisht 80 lek bileta, apo jo, 400 lek plus për çdo vajtje apo kthim nga shkolla. Atëherë, e gjithë analiza që ju sapo bëtë është vërtet e saktë, sepse çdo gjë varet ose lidhet nga nafta, qoftë transporti ushqimeve, por edhe vetë transporti studentëve. Aq më tepër për studentët cilët jetojnë në rrethe dhe në Tiranë kryejnë në studimet e larta, duke pasur akoma dhe më tepër kosto të shtuara financiare për gjatë udhëtimeve që kryejnë në familjet e tyre. Por nga ana tjetër, duke mos pasur familjen në kryeqytet, studentët e kanë edhe më të vështirë, le të themi, të përballojnë shpenzimet e larta që kryeqyteti ka, kështu që e kanë dhirt nevojshme të kenë, le të themi, një zë të ngritur pikërisht përballë kësaj krize, nëse mund ta quajmë, të vështirë ekonomike nga ana e tyre, pasi vetë kanë pranuar se ndjen më të dobët ekonomikisht
aktualisht që ka një rritje të çmimeve, jo vetëm të naftës, por dhe produkteve ushqimore. Aktualisht studentët sapo kanë hyrë në një prej pjesëve të sheshit Skënderbej, duke u drejtuar në qendër të tij, aty ku do të kenë edhe komunikimet më të detajuara rreth situatës që ata po kalojnë. Ok, kemi një blokim, për para rrugës Durrësit, duke kërkuar gjithë drejtuesve të mjeteve të fikin makinat. Është, le themi, simbolike kërkuar edhe nga protestuesit gjatë pasditeve, kur kanë protestuar rreth orës 5 të pasdites, kështu që edhe këtu kemi një thirrje të gjashme për drejtuesit e automjeteve, ata cilët e vuajnë dhe më tepër rritjen e çmimit të naftës. Duhet theksuar se përgjatë gjithë kohës që studentët kanë marshuar drejt qendrës së qytetit, nuk janë lejuar në asnjë moment vetëm nga ana e policisë të kenë një bllokim të akseve, të cilat ata kanë kërkuar të bllokojnë. Fillimisht ka qenë pjesa e kthesës së UNAZ-s, më pas në Laprak, dhe kanë tentuar sërish përpara Ministrisë së Arsimit për të bllokuar një segment rruge, por që nuk janë lejuar nga ana e policisë së shtetit, ashtu siç mund ta shihni dhe aktualisht që është hapur një korridor për para rrugës së Durrësit për të mos lejuar asnjë prej bllokimeve apo mjeteve për të lëvizur. Mirë, duhet të nërmend që nuk janë pak, apo jo? Dal, po? Nuk janë të pak në numër. Jo, janë realisht shumë student, pas janë bashkuar nga gjitha fakultetet e Universitetit Bujqësor të Tiranës dhe normalisht kanë gjetur dhe mbështetje gjatë marshimit që marshimi nga ktesa e Kamzës në kryeqytet nuk është një distancë e pakët, janë 10 kilometra cilët duhet përshkruar në këmbë dhe në sytë e studentëve ndihet një lodhje fizike, por jo ajo shpirtërore për të protestuar dhe për të kërkuar që të kemi ulje të çmimit fillimisht të naftës dhe më pas të çmimeve të shportës, ato të cilat i përjetojnë dhe i ndjejnë edhe më tepër përgjatë gjithë ditës. Nuk e din se mund të marrim prenoncimin e ndonjë prej studentëve, cila rritje i rëndon më shumë xhepat e tyre, flasim për rritjen, i friksohen një rritje të çmimit energjisë elektrike, nuk e di sa prej tyre mund të kenë makina, sa i rëndon, po ashtu xhepin e tyre rritja e çmimit të naftës. Është një mënyrë kjo ndërgjegjësimi që ata e dinë që duhet dhe mund të fillojnë nga studentët për që në krah më pas edhe pjesës tjetër të qytetarëve, ndoshta duke dhënë shembullin e tyre, duke braktisur mësimin e duke dalë në rrugë. Si e kanë menduar? Atëherë, duke qenë se studentët janë nga shtresat të cilat të shpenzojnë më tepër për shkak studimeve, por dhe më tepër, ndoshta shumica prej tyre nuk e disponon një mjet të lëvizës, por padyshim që mjetin e transportit urban janë të gjithë përdorues dhe normalisht dhe aty është le të themi kërkuar një rritje të çmimeve. Përshëndetje. Jemi në dysin e ndaj. Përse lindi kjo kauz për protestuar? Çfarë po ndodh me ekonominë e çdo studenti? Studentët janë ndër klasat ose ndër grupimet shoqërore më të diskriminuara në Shqipëri. Duke filluar që nga tarifat e studimit, nga qirat e shpive, kostot e jetesës në Tiranë. Një student për të jetuar në Tiranë duhet raskapitet 8-10 orë në punë dhe pastaj të shkoj të studioj. Se kur do studioj ky student, një zot e di. Unë kam rast personal. E fejuara ime punon 8 orë në ditë dhe duhet jetë 6 orë në shkollë. Nuk ngopet dot me gjumë. Kështu janë shumica e studentëve shqiptarë. Sot në Tiranë nuk mund të gjesh dot një shtëpi poshtë 300 euro që ranë në muaj. Se si do e paguaj një student me 250.000 lek rrog, sepse po të shkosh në lokale ku punojnë studentët kamarierë, marrin më pak se 250.000 lek rrog, as rrogën minimale nuk marrin. Të gjitha këto probleme janë artikuluar në protestën e 2018-s dhe kjo është thjesht vazhdimësia e asaj. Nga 2018-a deri më sot gjërat në Shqipëri kanë shkuar keq e më keq. Një reduktim të tarifash, por a mjafton te kjo në bazë të le të themi shtrëngimit të jetesës në kryeqytet? Si e keni menduar? Nuk mjafton reduktimi i tarifave sepse tarifa është vetëm një pjesë e problemit që hasin studentët kur vinë në Tiranë për të studiuar. Kostot e jetesës janë shumë herë më të larta. Ne para disa vitesh, si lëvizje për universitetin, kemi bërë një studim, në të cilin kemi përllogaritur me parafërsi kostot e jetesës në Tiranë, dhe një student i duhen rreth 5 milion lekë të vjetra në vit për të jetuar, në 9 muaj, për të jetuar dhe studuar në Tiranë. Një familje shqiptare
me një rog në shtëpi, nuk i ka 5 milion lek të ardhurë. Nuk i ka pasur dhe nuk i ka. Si mundet? Student mund t'i bëj gjatë me punën që kryen për të përmueshme? Jo, është e pamundur. Un kam punuar 6 vite në call center dhe më është dashur që ta lë shkollën, sepse nuk e përballoja dot intensitetin e mësimeve dhe të punës. Një student sot është i detyruar të zgjedh ose të vdes në Shqipëri ose të shkojë të jetojë në Gjermani. Çfarë do vendosin? Ne kemi vendosur të jetojmë këtu. Ne kemi vendosur të jetojmë këtu sepse nuk do ja lejojmë një grup i njerëzish, një grup i oligarkësh, si Shefqet Kastrati, Samir Mane, Salilari, Vilma Nushi e tjerë, që ta marrin shpirtin. E kuptoj. Ndërkohë, si do të vijojë protesta e ditës sot, me të bashkojeni me protestuesit e orëve të pasdites, si është menduar? Në orën 3:30 ne kemi bërë thirrje publike që të mblidhemi te logu i Shkëndijës, është qendër sociale në fillim të rrugës Dibrës, pranë Hotel Stelës. Aty do organizohemi, do bëjmë pankarta dhe do bëjmë marshim siç bëm dhe ditën e djeshme nga sheshi drejt do i bashkohemi grupit mas protestës. Janë thirrur edhe fakultetet e tjera në Mosgaboj, ekonomiku, filologjiku, edhe shkencat sociale. Shkencat sociale, pra ka një riorganizim. Po, është bërë thirrje në të gjitha fakultetet që do organizohen, por duke qenë se është e premte, dhe është fundjava para, shumë student për shkak të pamundësisë për të jetuar edhe fundjavën në Tiranë detyrohen me shkuën në shtëpi, me marr ushqime gati për të kaluar javën në Tiranë. Kështu që gjatë fundjavës nuk presim ndonjë masë të madhe studentësh, por nga e hëna do ndryshoj. Faleminderit. Pra, është një panoramë më së qartë nga ana e studentëve, ndikuar kjo nga rritja e shpenzimeve të kostos jetesës në kryeqytet, por edhe punësimit, pasi shumë studentë, siç komunikoi edhe studenti më herët, kanë mjaft të vështirë të kenë një rrog dinjitoze për punën që bëjnë, për punët e tyre alternativa në fakt, pasi për të punuar në profesionet e tyre do të jetë vështirë dhe duhet normalisht një eksperiencë e cila kushton në vite, por mund të kushtojë edhe në mund dhe aspekt financiar. Faleminderit Armand, vazhdo të qëndrosh me studentët, i shoh një pjesë të tyre teksa po ulen, ndoshta po bëhen gati për të qëndruar orët në vim. Zhvendosem për pak në Korçë, aty ku protesta ka nisur rreth një orë më parë, i shoh protestuesit që vetëm ecin duke marshuar në rrugët e qytetit. Artin, nuk janë lejuar të bllokojnë rreth rrotullimin e hyrje të Korçës, megjithatë në shenjë simbolike kanë vijuar qytetarët marshimin në rrugët kryesore të qytetit. Janë të gjitha moshave, me sa kuptojmë nga pamjet, apo jo? Ka student, ka edhe të moshuar në këtë protest, apo jo? Po, është e vërtet, nuk janë lejuar të bllokojnë aksin nacional që është në hyrjet Korçës, e quajtur zona e Globit. Të gjithë protestuesit janë zbrapsur nga policia. Janë me qindra të tillë në fakt, të cilët janë mbledhur në protestën e thirrur për ditën e sotme nga ana e qytetarëve, por dhe partive politike të cilët janë bashkuar kësaj proteste. Fakti që nuk janë lejuar nga policia të bllokojnë rreth rrotullimin ose më saktë hyrjen e qytetit të Korçës, ata janë zhvendosur në drejtim të mbrojtjes të qytetit, duke ecur dhe marshuar në këmbë tek zona e pazarit të vjetër për të zhvendosur në zonë këmbësore të pedonales, dhe tashmë jemi në bulevardin Fanoli, ku siç mund ta shikoni, bulevardi është i bllokuar, Republika më fali, është i bllokuar, bëhet vetëm lëvizje dhe marshimi i qytetarëve të cilët janë pjesë e kësaj proteste, me një mesazh të vetëm: qeveria të ndërhyjë dhe të bëjë të mundur uljen e çmimeve, çka do të sjellë më pas edhe pjesën e uljes së naftës apo të çmimeve të shportës, të cilat tashmë kanë kaluar në një nivel goxhat lart.